Ok, jemi rikthyer në Bilardo, në MCN, në pjesën e dytë, është e shtunë. Kemi mbyllur një bisedë me Arben Mane, një mik i cili kishte ardhur nga Londra për të qenë mik i programit këtu në MCN, në Bilardo. Siç e shikoni, stekat janë ende pranë Bilardos, sepse mirëpres tani. Herion Mustafa Rajn është një aktor, të cilin unë nuk e kam patur mik, por shpresoj që ta kem pas kësaj Bilardore dhe pas kësaj takimi. Faleminderit Herion që vjen në MTN në Bilardo. Urime për studion e bukur tre që ke ndërtuar, më pëlqen shumë. Të pëlqen? Madje ai është komplet një ide tjetër, por na dori një gjë tjetër që na pëlqen. Surprizova, më duket sikur do ikim punë tani se zakonisht punoja në natën. A një edhe mëshë këtë rrugë këtu FDR-in e shkoj atje. E po thosha me vetë. Po ke rrugën këtu më pas, mos shoh rrugën. Po jo, unë shoh se e marr më shumë. Apo ti e shef që nga që? Nga FDR, jo, pa ty dikur. Po aty ndalo se është. Po se çik trafik po. Në trafik. E dishim tema tash, shkojshim punë ndarkë. Po ndarkë ku? Kush kush në punë ndarkë? Punojsh apo na? Se ka konotacion keq ndarkë, shkoshim punë ndarkë. Ku punoje? Punoja në një gjithnavë. Se gjithmonë për shembull, ku punoje? Punoja recepcionist. Recepcionist. Po. Po ashtu ishin punën. Tu kemi ardhur tani mbaruar në. Ti ke punuar recepcionist vërtet apo jo? Jo, kam qenë menaxher kështu në building. Disa isha bodyguard po. Kjo, ai tjetri mrapa, di një këto, ma ai këtu më duket. E këtu vetëm. Tu parkoje makinën, tu po shpak va. E shkoj. E po shikoj, zakonisht ne këtu dritat punojmë, se punojmë vetëm ato aty, edhe këtu ku ke nga pas ne. Nuk e di, duke di çfarë ndodh, duke di si funksionon OSHE atje. OSHE, OSHE atje, po. Po. E-side, e-side kjo këtu, jemi shumë. Po mirë, tani ke qef, do të thënë, ke qef kur e shef kështu se të ndjell nostalgji apo thu varja. Po mendoj se thash kishim sjell këtu një dyqan në Ongrada, kishin nxjerr mallin, gjithmonë sigurisht. Si mallin. Që të thoshin, ja ku jemi këtu, nuk mua, nuk më ka person mure. Malli, malli. Këtu të ashin. Të ashin. E gjithë rrugë. Kështë në zirë malli, një zirë nga dy qesë. Po, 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 po. Tu, kjo është një gjerë një papërzit. Këtë kjo vërë. Ore, se merë të ti me politikën. Ta se dhe merë të ti. Ora se morëm, se mos merresh me masë, po na arrestojnë kur dalim nga emisioni. Unë si bashkëpunëtor joti dhe si njerëz që s'kam kallzu personin e implikuar në krim. Do të themi, është borë, se po bie borë në New York, ishte për special effect. E kemi aty në studio. E kemi këtu. Ja, kemi këtu. Policët shurdhje mos harxho se na duhet për veten, domethënë. Çuna kujdes kur ta ndihmë. Ku po çam na bëni këtu? Bilardo. Çaka. Unë jam përgatitur për ping-pong. Ej, ç'a? Ej, Bilardo... Vitin tjetër, vitin tjetër da apim i sal, Bilardo, ping-pong, sha... Qa që e kriket? Kërkohë gjithë... Qo vetëm mos ta kërkohë edhe që kiqë i vlasë, duhet marim dy kapanone tjera, të rrë tani kemi vetëm këtë njëmi metra ka tronë sajnë. Do marim me sporte që përdojë duart edhe shkopa, i shugjërë është... Loj me dorë, loj me dorë. Loj me dorë. Loj me dorë, oke. Mirë. A di të lush Bilardo, apo? Kjo është hera parë që shikojsh një Bilardo. Bilardo ne kemi... Unë kam pa Tom Cruise-in 10 herë dhe e mësova. E mbanë mënë filmin Tom Cruise-in? Si, jo. Kë koktejlin apo të tjetë? Kë ka pasin? Filmin Bilardo, pra? Me Bilardo, po. Me Paul Newman. Po me a, me Paul Newman. Paul Newman ishte mjeshtë. Kështë shumë bukur e i, në Filip dhe Verës, a i filmi. Ose kujtojnë, se tani më futa ke filmat që i përët. Ka pasi shoku në Los Angeles, një nga Anglia erdi me gjithë dashën, ta bënde të dashën, ta bënde modelin në... Kush i dashur i dashur, apo e dashur e dashur? I dashur i shoni, ishte një sti i shkurë, i dashur gjata, jo. A gjithë e shoni, i gjithë nga mra, pa kërë. I palestruma, i palestruma i nga ta qëri. O, si Gjerdan Shaqiri! What do I do here? E ke pasi Gjerdan Shaqiri, kujtë, e së këshu. Edhe jeshte si i fort, a nga mra, pa pap, hap dhe rrugën, hap dhe njerës, dhe ishte ju. E kjo shkete s'po gjithë dhe vetën atje dhe më thamu, hajde shkojmë lujmë Bilardo. Unë se dhja, kjo ishte kjo Hustler. Hustler i dhona dhe që di me lujtëmi. Dhe kjo bët dyshe me mu, kapëm i dyshe tjetër në atje. Kjo bët 64. Kjo të ke bërë kalat. Kapëm i dyshe. Që dyshe nga dyshe. Nuk e di si përfundum kollu mbi aty ta kum Pablo Escobarin. Edhe kështu u bë seriali. Ta përzu për dy ditë. Në u do që loj Bilardo, shu që se mësove do të kur. Gjue, unë gjue të sa topa këtë sa për të gënyu ata që gja ne zdi me lujtë. Ti mendoj që unë di me lujtë Bilardo? Kujdo me avu, ti, asë jeni ju televizion. Po mi boj, në televizion, se ju të kinemas, qa. Të gjo, televizioni, po kinemaj, ha dhe gjërat e mirë, dhe dikur. Ti e di më mirë se sa unë këtë punë. Po në kinemaj, tani, televizorës kishin gjithë në shti. Njërë dhe toshin, kjo kanë arda ta televizionit, e kupto? Këta...
Kur vinë ato kinostudio që mbyllin ato projektorët, rinë njëri nga 6 metorë duke prit. Aty shesh xhirimi. Këta s'dinin fare mund të vinin nesër, vetëm kishte des njëri dritat, gjë është shesh xhirimi. S'ka ndonjë herë që ishte një skenim i restorantit me me klienti me ato kinostudio të shumë gjithmonë. Ata shihin shumë projekt ato kinostudio. Ore fut vazhdojnë ata kinostudio të hanë akoma se jam ato kinostudio apo ka ato kinostudio vazhdojnë. Ore se të bëjmë çim serioz. Ore në fshatra kujtojnë akoma se është kinostudio. Si mori fund kinostudio? Apo do ishte epokë që duhet të bëjë? Ishte ajo kinostudio, aq ëndër e kam pasur se kinostudio ku futeshe brënda, vinte era pelikula. Po gur fresibel, kishte kinostudio? Se nga më vjen një gur fresibel si efekt për në kujtuar që punoj në kinostudio. Bërë një film animacion me gur fresibel. Ja se kam një komshi, nuk e di pse çdo mëngjes duke sigur nuk ka vezime, po gur fresibe. Se normalisht veta zier. Mos bën atë shumë, po bën fruta kështu, duke sigur është gur fresibe. Po ai shkretë se ke bërë koktejlin e mëngjesit për zierin, vëllai. Mi fjalë, ti nuk do që të bësh serioz sot, që unë bëj një bisedë serioze. Me shumë kënaqësi unë jam gati, do ulim. Jo, nuk thash të ulemi, thash vetëm flasim seriozisht, po nëse e ke marrëdhënien me komunikimin serioz kur ulesh, okay, ulim. Ja, ulim. Le të shpresojmë që po bëjmë ca lëvizje kështu domethënë. Nuk është gato që ta nuk e njëri që ta ish karikë mbrapa. Apo ke refleks nga shkuara. Si gjithmonë duhet më siguru. Po ti mbjellë se jemi ashtetë do ta. E ke vënë re kur i afrohesh shpesh njerëzve në Shqipëri, se ka kap tani një val e qeshur, masollet tim, fakt. Ska që? E nisa me Benin, po me Benin dëshpërfundova me qara. Po me Benin, atë rrut me ato foto me arkivon. Fakt, vite pak për qeshë, thash sa tragjik kemi qenë, edhe këtë domën, komedian në tragjizmin tonë nese. Se zdo të këtëm të Benin, po isha ke këtë momenti i kësaj. Po më që këtë tani, kalorët të gjithë. Këllove të tani, të takua minusin me plusin të tani. Se do flasim dhe për atë pjesën. Kështë pula gjike më fali sekundë se këtë dorën. E ishë një pula bide shi një ditë. Ulu, se kaloj sekundë. Për jo se ishë në këmë, është në këmë, është në këmë. Ne shkojshim ke shkolla, tu ke libri universitar, më shkojnë ke... Qa thoshin ke libri universitar? Edhe ishte... Gjike kishte edhe një ushtar që i rritë për parë. Po. Edhe biti ditë që i dhe gjithë pullet kështë ndalë, nga shpia dhe rinë kështë treja me ushtarin. Si është do me mërë të shiu. Praktikisht... Edhe ne kaloni duke qeshur kë. I përzinë dhe waaa, i në këshu dhe papë i vinin prapë të një mërë. I gjithë njështë qeshën. Ato pullet i thernim ne, herë pasere. Kapim ne të shumën e lagjës, papë. Një nga një, përse i thoshin një gjithë. Nuk e kam arru qa doja të thoja, isha testoli jotë që prapu këtheve të një pe prapë se është refleks. Kam qenë ke i programi unë, që ta e gjithë stoli të rëzojmë. Se duha dalë diku tjetër. Në fakt, e ke vënë re që kur i afrosh dikujt, edhe dasha mirësisht, do të kapësh nga qafa i apukë shumë. E kuptun do më ka këtë refleksin që, op, pra, i duke si ku për edhe ti që i thunë, nuk po të gjyë, vetëm thjesht, po të të kemi ca probleme me refleksin e zdrukimit. Kështë të kujtova, thashtë se u bënë modern, se tani t'japin dorën për parë që putheshim e mua njerë, mua dyerë, mua tre, mua katre, tani t'japin dorën e të rikë shudarë, direkte e shumë, pap, t'a frizo. Po edhe... Më thashtë se ishte nga kjo që zdonin më puthe kontakte, shumë tani. Po në Amerikë puthe njerë të shumë. Apo, zvidhëm shqiptarët. Po për të vidhëm në qëptit ato kur kanë shku shqiptarët atje që. Orë ju qekin i gjithë në avantgarda. Po kur u thonin për herë të parë në fluturim për shqipun që vishim e kostumi më të mirë. Se me ndojsh që kur të hipë në avion, ti du t'jesh i vesh në mënyrë kështu. Sa plaste vapa, plaste era djerë, do sa u vapa, se kostumi kishte 20 vjetë që të trashgoj, brez pas brez. Kolare trash, mundësisht, do vedhëm me kostum, qorabe, peshirë, barda, kostumi zi. Unë maj me një kostum që kisha, një gjaket, e përdora unë në gjitha që atë ditë shënë për televizion. Kjo është kjo që ke vesh, do me dhe. Kjo, e përdori dajën, dasën, gjitha këtë kemi, pravna, dajën tjetër. Kemi pas koordinim mirë që të qërgullot e kostume. Sa vite trupin atër, duhet martoshe shpetë se ti këte moshe, mund shnoshe, shë bëshe, zbote më kostume. Mirë. Po pantallona që prisin të vlajtë të këtyre, ma me në të që, po alerë mos në kujto. Jo, po, do me thënë. Dashje pa dashje, se ne morëm simbolikën e stolit që po ullëm, po ma të rejtë njëri karikën, edhe ndollëm në rodhën gjitha. Tani, me që jemi të nostalgia e shkuarës. Qasim qikë edhe për të gjithë ju që se dini, se jo do mos dëshmërish dojtë a dini, si kundër kur bëjë ndojërë në i prezentim, për shemull, jam me dikë edhe vjen dikush. Pra, një ndërmjetëm që prezentonë, bëm prezentime, zota i Denis Dyrnjaja.
Edhe unë i them Denis Zyrnjaja, filantë steku gazetar. Thotë e di ky, e di. Jo, më thashë pse është automatikisht duhet ta dija se kush është ky, e kupton? Normal. Edhe thotë, jo, më nuk e kam pa. Që lo për shembull si thonë njerëz. E shefra që nuk e di. Jo domosdoshmërisht. Tani për këtë shkak po i them njerëzve që Herion Mustafaraj është një nga aktorët e dikurshëm të kinemas Shqipëria e re, mos gaboj. Kinostudio Shqipëria. Kinemas, thashëm, po. Duke tentu që mos gaboj me Shqipëria sot ekspozitën, i futa një kinemas Shqipëria re, Kinostudios Shqipëria re. Mirë, po hajde, s'ka gjë. Iku institucionin, e tha. Po, mirë, emri, smutja. Isa bukur, kinemaja Shqipëria re. Në që e u tani kjo? Tirana re, Tirana re. Jo, edhe dali me emisionin, ti mua, po ti qpate, po da, shqe gjithë gap. Ok. Heroni ka qenë aktor, unë, jam më i vogël se ai, edhe në mosh. Dhe ja, direkt tak, na erdhi kartolina. Po këtu bëje këtë pjesën që kjo është apo të pëlqen akoma jo këtë asaj im kërkon operatori filmit. Ai do të kërkoj drejtë autorit po. Ai e mori tha, vetë e kapu tha se kush më mbajti nga mbrapa ti bëj një fotografi e Rionit. Ajo ka ngel fotografia ime që tani mburem me të. Ma dje më muzion dhe nëmërës. Me kamerë, a? Me kamerë, që i tregojë. Ato kanë qenë kamerë me shirit, a? Me film me shirit. Me pelikula, 35 mm. Po jo se më kujtu një, të përgjëroj e ta njërë Amerikë i filme dhe më dhanë një kamerë të vjetër e mbaje si gjurnalistë. Më bëjo gjurnalistin edhe ata këshu. Kujdes, a? Ashtë e rënda jo, a? Se mos e bashkë të këshu. Ti kishe majtë sa urejlë dërgohë. Ti qitë këtë i thashu, ne, me mund flisim. Sa urejlë jo, që hynë ke ambasada, atërë që firmë mërë. E i tërgohë të në shivit, dhe sa i vogërë, kam qenë kura majtë refleksë ndohë. Që aty më trajtu në ndryshë. Ndryshë, të lu në pa në sy tjetër. Po, pa në sy. Në sy tjetër. Po mirë, tani, ndërkoj që u fut kjo foto, doli tak, doli dhe një dy foto, doli një foto tjetër, ku ishe ti me kasket, leqin, se di pse e kam atë foto me kasket, se të kam dhe këtu, prap me kapelet. Ajo, shketonka, mëse shketonka, se kam qenë me kaset. Shketonka? Pa, më tha të gjano, mëse ishë këtë kapelet që nga kokë. Dëgjo, se mos në maron filmi, ishe këtë foto, edhe ka, bravo. O, jo, e pra e ati, shatomka ati, ti e 8 vjeç ati. Ati që pa rritë fare, ati. Apo s'kjeti fare, ke fut njonin aty, si u qasë boni u aktorët, fuzin tjerë, ju boni edhe ka këto. Sigur jam rinuar, po ty poshtë. U rinova ta liqe. Te beni e cën veti aty poshtë? I beni, aty. Je krenar? 50 vjetë para, se lam nëmë, qa bënë shumë, sa dorën e nëmë. Ndërkoj që njerëzit qojnë këtë pjesë në fotografive, ne bëjmë që... Sa të të meshme kanë qenë sa batuta në film, se kam shumë, shqyqy që merdi kjo rasit, a them të punë me një aktor. Sa të thënit të meshme një shqyqy? Jo, së që të meshme, varmë. Për shemë u skenari, ose në mardhënjen e di kurshve, se ti ke lujtë dhe një film që i propozon Manjola në Albani, rekonstruksioni, po. Televiziv. Që u dukte si modern atërë, se na u dukte Herioni këshu me biciklet, tipi që këshu i vesh, me fjallë dryshe nga ato trikot që ishin. Po e ishe bicikleta ime, e mërshe 150 lek në ditën se bicikletës. Edhe për atë e mi epshin para mund, që e përdojshet e kino studio. E keshita për e ke? Televizion. E keshita, e kam fut të qu, e rrujnë në... Si ajo, që pan për para. Në sarkofag. Po, në dhe hapëm. Ja, kjo është një foto nga... Kjo është një muzikë. Nga e filmi, ku Herioni bo si tip romantiku me fjallë, po i që mato, është kjo pjesa këshu që... Te ky filmin ke pëlqy vetëm për mënyrën originale, s'po ta bëj qefin pse të kam thënë se ti e kuptoj që unë nuk jam nga këto që të bëj qefin, edhe kjo është lehtësisht e dallueshme nga komunikimi që do vijoj, gjithashtu. Faleminderit. Tani çka kuptimi kishte? Unë qesh, nuk e di pse çka ka pësuar. Zëmarvesh. Ti justifikon ato shiringa që ke bërë. Po, shiringa. Gjoja jam duke qesh se po mbi për qesh, ty të ka ngri ftyra më zotri. Unë s'lëvizë dhe se gjosh i zemë. Të ka ngri mimika nga botoksi, je komplet botoksi. Unë piva fare. Po të kemur dhe një të se në nëzirët palamet. Mos tani, mos fillo me të gjërë. Oke. E kisha të kjo, të pjesa e skenarit, se ka dinamik biseda dhe po na ingi dhe mendimet nga goja, nga fjale. Tani, si ka mësi që, oke, mund t'ishte skenari pak i thatë në komunikim të propozimi i një djali për një vajzë, si që është në atërë, si që dhe mashkulli femra, se këshu ishim edhe vrastar në terminologi. Po pëse duhet t'ishte këshu përshemu, dhe mos ishte si që bërë ti, që i dhe, oj, quna,
Shiveni, si ishte batuta? E ishi me sy, ishi sa doni, po me dorë, se mund se prek njeri se ju mori, drejsh ju mori. A, e shtore ta shenke, se shenke pas atë. Ishte dubli parë që se majtë. E, po regull, okej, dakor. E dubli dytë majtë, në atë e kisha më rjesur, se më kujtu. E kisha po, do më dhe e kisha. Ale, në bilardo. Tani, si ka mundësi që në teatr, në film, po në film, se në film ishim më shumë të apasionum që të shifnim filmat edhe ishte kështu. Mira, ti e shoqja ime më e mirë. Po, Genci, edhe unë ashtu mendoj për ty. Mira, ti prite në shi? Po, jo. Po, si ka mundësi? Po, që të mërsh më farë? Shoqja të erdhën të para. Një sekund, tani, një sekund, se kam i pytje që e kam pas gjithmonë kuriozitet. Po, ata që bënin skenarin dhe ai regjisori, po, them. Po, e ndjen ai këtë falsitetin? Kishte... Apo, ishin aq shumë skematik sa që e kishin harruar se çfarë është e vërteta. Unë pata fat se fillova fëmijë dhe kur fillon fëmijë nuk ka të bëj shumë skenari se të thot thuaj me fjalët e tua. Or ti ishe rrim ose ishe fëmijë do me dalë televizori. Ky është e përgjithshme mjafto dalësh televizor po është i famshëm. Or ti mund të ishe edhe njëri që kalon me çadër mjafto që del televizor. Do më kërkosh shumë llogaritë do pse se the fjalë kështu apo ashtu me çadër vite fjalë thosha. Ashtu mësova. Atë do mendon që ti isha sa më original. Po tani po të marrësh fëmijët e viteve 40 për shkakun kuluja ton punon do. Pse më kështu flisim ne atë, ne flisim dyshë këta nuk dinë flas. Po një ta gjesh edhe me të rriturit. Një skenarist që është po zem në mosh 40 vjeçare, po shkruan një tekst tani për dy të rinj, ai nuk e di gjuhën e tyre. Edhe sot po shkruaj unë diçka, duhet marr dy të rinj sepse a ky do ja kënojnë në rep. A kupton atë poezinë dashurisë. Jo, do mos është mirë, unë pëlqej rock, por mund të jetë rock. Mund të jetë rock, po për ty, po, për ty. Ti do të knosh në rock. Kurse këta të rinj se duke mos i rocker, ha? Apo e the kokë, ne jeta ashtu ai the. Nuk duhet të jetë rock, ke idesë pas. Me shit pa rocki, po i them një rock edhe unë nga pram. E tha ky kështu do jetë rocker, okay. Me rock kemi atë vizit. Okay. Dakor. Kjo është ndryshimi, domethënë nuk duhet ti thjeshtëzoj gjëra se e çon çuri aktrimit thjeshtëzoj. Tash tani unë e di që është shumë e vështirë që është njësoj si të më pyesësh mua për gazetarinë edhe me gjithë problemet që ka, unë do ta mbroj, se është një lloj përfaqësimi, e kupton? Tani edhe unë do bëj një pyetje të ngjashme me këtë gjë. Duke nuk dua të rrezoj punën askujt, as ta injoroj. Me shumë respekt për gjithë, në fund fare kanë qenë orë pune, orë lodhje. E kupton? Edhe pse diku me bereqet, diku pa bereqet. Doja të pyesja, është një krenari kjo puna e artit të indoktrinuar, nëse themi kështu? Për shumë, mua filmi Dueli herës më pëlqen shumë, nuk e di. Po, edhe mua. Edhe Lul Kuqet di mua. Nga filmi Lul Kuqet, Dueli, Kapedani, janë ca filmi 14 vjeç dhëndër. Me thonë drejtën ke Kapedani, unë kam pikpyetje se... Unë vdes fare për atë film. Po, jo, unë kam, e di pse kam pikpyetje, se do themi, këto janë amatoreske fare, si me thonë... Po, diskutim po bëjmë? E, diskutimi, kërë sikur po flasim pa, jo para kamera, pa kamera prezente. E, po pse gjithë teatrot janë me të bërtitme dhe gjithë filmat, rolet kryesisht janë me të bërtitme. Edhe Pallati 176 që mbahet. Elsa, do të thotë, se edhe tani bëhet humori me të bërtitme, më pos bërtitë nuk quhet, pra. Po su fol. Ashtu pra, batuta. Teatri ashtu doin që ta hedhësh zërin vllase. Po çfarë ta hedhësh? Ta hedhësh gjë tjetër ta bërtasësh më pak, këtu bërtitet. Apo ka bërtitë do të dalësh edhe mbi sfidën. Shikoj, jo domosdoshmërisht konformohemi, ëh, mund të ma kundërshtosh, mund të thosh. Teatrin e sot do mos gjuj. Okej. Jo, është shumë. Tekat janë larg, prandaj kam hall si të mbron. Okej. Jo, teatri sot do me të bërtitën, sot ka dhe ulërima. Është edhe më bukur. Okej, kemi arritur, kemi veli ulur. Pra, tani duke u çliruar nga fakti që ke qenë protagonist, ke qenë pjesëmarrës vetë në kinema, se nuk e din teatër ke qenë apo jo? Jashtë kam luajtur teatër, më shumë se ikë sa këtu sa mbar, po, kam vendi sa tani që kam marrë. Jashtë mund të thuaj që kam luajtur me Al Pacino, se provoj dot. Kam luajtur me Al Pacino. Po e gjithë, e për studime. Nuk është, nuk ka zgjo të përgatitme, është rastimi fjallë. Jo, e ke bërë një studim, se s'ka mund si. Për qa studim, jo, po. Si, që e mund të gjithë. Folla me Ganagal, edhe më thajtë sa informacione, po së thajtë, dhe gjërë leket i kam paguat atyre për ty, po po themë që kë, ka lujtë me Al Pacino. Do? Me Ganagal është aji Bobi që i regulojtë gjithë këta, duke i morë nga 200.000 dolarë për kokë, po. I kam qenë, vinë e thonë, kam lytin për film, ashtu se ka pjot shqiptashe. Në fond ti mund të shqipo, me gënë rrë. Al Pacino,
Erë në fund që të trashë dhe i qikëzorë. Po më fojë seriosisht që ke lidhë me Al Pacino? Po si, jo, dy filma marë produksion. Një post-produksion, një marë produksion. Al Pacino, shoferi Al Pacino, së është një shqiptar. A fillove të tani që djerë kushëri atë se Çuni Jazz Team ka taku me motorën ati nga Ama dhe pastaj dolin që ishin taku të i lokal ku panë aty se kamarje pa dashë të erdi godën. Ishte shoferi ti dhe ishte, e kemi një shok Lukën. Los Angeles, asa jam luta ti e ti, 6 vjetë që ishe Los Angeles. Ore, kur dhe kusha pa qinë? Ore, ti sa jo vetë, kur dush, mësë shkamu. Kur dush dhe Luka? Luka, Los Angeles. 6 vjetë unë Los Angeles me Luka? Po si se njerë nuk më dha shansë. Po gjithë e emër italian, Los Angeles, më burë dhe ka që lu qoku jodë. Luka, Los Angeles, ju aktorët jeni, ju të mashtroni edhe të bëni që ta besosh me bindjet plotët. Ja, po profesor ti më shkoj e takoj, me Lukën e takoj. Timo Flokë. Profesor Timo e takoj. Do e marrë dhe Timo në editë, kam qef Timo. Pa tjetër, Timo, për bilardo e ke njësh. Timo, Timo, për bilardo e ke njësh. Timo, ku e keni top në basketbolit? Timo, s'ka du, ne semi brezi bilardo zva, nuk e di... Pas njëri ma? Pse më keftuar mua, po ne si ne shqipim... Po kjo është karemi më, angret i erdhe që më duhet më qatë takë, më s'kam ne i fajtë. Karemi, karemi jemi në regullë, se peshkimi po, jemi mirë shumë. Po prandaj pra të thashtë, rrige peshkimi... Hore, se tani, ti s'dume dhe si ti peshkatari, me thë, kam sërëzisht, po e ke për hobi të punë peshkimi? Kam hobi shumë. Jo, du t'a filloj si biznes, po, e ka fillu luta, vitën për para, i gojë mua petu, jam e vones. Qa do fillosh? Biciklet do fillosh? Biciklet ujo? Jo, biciklet. O, biciklet atë filmi, si lidhët. Bicikletën takë në mua. Po atë manikotën të syri, gjoja t'i u brave. Gja isha një grysh të vëckët. Oke. Ops, qëllja foto, po këtë peshku e ke montaj, besa. Ke montaj, e montoj. E zura në ujtë e mora montoj. Ku është kjo moment? E kjo në Kalifornia ishte, ja, tani në shtator, isha t'i zura, gogja pesh. Po kjo... Zura. Po ditë për ditë vëllën peshka aja, po sa shumë peshka. Mi alë fillim lujë bilardo që ta shpallosësh komplet terminalin e gënjeshtrave zura, ku qa peshka. Hore, i tha në tyre, ditim e ata peshkatarë që i tha, ju tha, e se nga mërzitë duke të regu gjithë kodë, jo peshku kaq, jo peshku aq. Do jo lidhimi që këdurë dhe erë tha, të një e të regoni me durë lidhë, dhe lidhën durë dhe ullën ta qitë me durë lidhë. Ha, tha. Zura një peshku, në thë kërë. Ja, ka që e kishte syri. Në këshu dhe punaj, për jasë atë i që këto që të zimë. A, oke, thashtë se vazhdojnë historija me... Jo, për shumë, thashtë shumë si qurë, nuk pëllaj shumë. Po mirë, dike, për provash, për të ishi ma shumë. Për pipong, për kokën time, më thashtë e pipong, pashe dhe filmin me Tom Hanks, atë Forrest Gumpin. Më vure në dilemë tani se po vendoj, mos ka bëgami, mos duhet kësha bë pipong. Ta ndrojë javës tjetërë, si thotë. Po ping-pong shumë bukur, se unë, kur theti bilardë, është në sport, tak, dole ke ping-pongu, që do bëjmë ping-pong. Po të jetë shumë drejtë, po të vazhdojsh majtë. Dina, aty ke ping-pongu, është petë më ikë shpetë. Këthesa e para. Këshë e i momenti që i thoshi, vi i palë kushin një taktia dhe njëse. Pa, hesë që vishë. A ke që fje ti qashë? Ti thuj e une? Oke. Jo, ti thysh jo, se na duhet në për javës tjetër, po. A e dhe qanë. Ja, ku e ke stekën aty? Shiko, po si e luni këtu, se e luni që këtu. Luni si gjdo ti. Ti vazhdo si gjdo ti. A luni si në Amerikë, për edhe për spektatorët e dashu që në shokë. Po të kemi New Yorkun këtu, pëse mos e luni si në Amerikë? Pa, si në Amerikë. I frim, e parë, luni qokur mirë në mirë. Po ti ke pashaport amerikanë? Në kujtës, e treta. E treta që është rinovu, apo? Pa, treta rinovu, sa të dush. E këshu tha, pasaj me Tom Cruise-in, kërë më teme Paul Newman, që fillu më të, i thuj unë i pari. Po, ti e Tom Cruise-in, e diti si është lojë amerikanë. Po, si është. Atere, e thujem, që do që të futet para... Lojë amerikanë e vla është merë vizën, merë afionin, do të thosh 12 orë dhe arrinë në Amerikë. Aty fillon loja. Në të orë. Një sekonda që i dalo. A mëse lojëm të e kemi? E di unë që do fitosh një se kuptoj lojtarën unë që ka ambicje. Ti do është me shumë ego dhe ambicje. Se me që ishim të Al Pacino... I kërgjesh me i Tony Montana është një figurë shume të paktën për një pjesë të mirë të shqiptarëve. Shume dhe e dëshiruar. Para se neve ta frekuentonim mirë edhe botën për qarkë, po edhe Amerika naturisht, mendonim që Amerika është shumë që sa zbreti nga aeroporti në Amerikë. Në filmi keni pasur, nga Tony Montana. Po, pra po, nuk e di pse ishte kjo mendësia që ti arritën në Amerikë, aty mbaroi çdo gjë, fillon autostrada Floriri. Ndërkohë, si është ndërkohë aty? Tu i këshut, Mirjet. Kër zbrita, unë isha në Italië, edhe mama e kësha ardhe para, dhe më thamon... Qaj, se gjithë mua bine e bërë që t'ullja përqëndrimi, se thash do... Opa,
Jemi. A se doli viza. Ue, thash unë, doli viza. Tani të tregoj lojën amerikane, a vazhdo. Po vazhdo, vazhdo. S'ka problem, po dëgjoj. Doli viza, vetëm mos më zë kamerën. Dakor. Kë fut të parin, atë gur që fut parin, që ose fut të plota, do vazhdo shme plota. I ziu futet në fund fare. Dakor? Po se që se fut gabimisht. Quhet loja tetës, që mos lodhesh gjatë që ta shpjegoj. Tetës që, da, s'ka problem. E kuj tetët? Teta. Po, vjet tetë ka të zezë këtu. Të tjerët janë shumë gjyshe, ylberi. Tase teta. Ai koloriti. Teta në do dhjeta. Oke, teta në do dhjeta. Marim teta. Fjeke, rada jo. E dimi që ka unë, po të dëgjoj historinë për respekt. Po, jetë të dalë tukje vëndi. Po. Edhe, që historinë për të rëndi? Po, që po vëgjë, filloj tjetër o burë. Po thoni për Toni Montanën, pra që... Edhe zbrita unë shkej, shkej në Amerikë. Po, shkej në Amerikë, gjithë qejmë nga Italia, sa kësha fillu punë me i teatrë, atje u regulova. Po? A ma, hajte këtu se shumë bukë duke televizorat të mdhenjë. Po, po. Nga ato që vijen shumë në murë. Shkej në atje. Ups, aha. E bërë vetë jetë? Jo, jo. Këtë e bëra me Kastilje. Ajde, ajde. Këtë e bëra me Kastilje. Edhe, një të, një të shkuën atje, kur aty ishin, ta shkrejt dhe emigranton, ishin vonë me i shpi, ajo shpia, kishtë e sashina poshtë, kalote, zdo 5 minuta, kalote, një zjarë fiksa. Ka Eros Ramazzotti, unë altër atë një këngë, që kalon treni aty. Nduk e se këshu fillon ajo video. Këtë original, sigur e ka t'i gjuhë. Këtë i gjuhë dhe Eros Ramazzotti, më pëse... Unë futat plotë, da? Mirë, mirë, mirë. Unë kam vizat, këto gjusë. Me qaj e vunga, në gjuhë, fitajma për skatë. Ua, zvun basë? Zvun basë, fa? E vim dhe ta njëmë në live, këshu quhet. Në e përshëtë. Do bilardon t'je? Bilardon t'je, i thonë pasaj. Po mirë, po ti qa... Se unë e ka... O vla, unë e ka në bastin të vumë, se kam bilardon, po ti qa... Apo... Po i tani ti marrë që këshpiti shpiti në skena kokë të... Vazhdo, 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 vazhdo. Sa punë kam tjera unë. Sa i penjë unë që... Që që i merdi lojtarë, serios për bilardon... Mi ke mullu gjitha, mi ke mullu. Çaka. Mi ke mullu fare, po do ta kam. Unë s'kam gjuaj fare. Kam për ta kapa dyshin atë ke cepi. Unë s'kam gjuaj gjë fare. Si kam për ta gri. Po pra se ju duket bilardo që s'ka problem, s'ka kuriozitet. Ja, shive çfarë bëj tu. Për pak kohë do na kërkoj drejtën Eurosport. Eca ti. Eca ti. Eca ti, faleminderit. Goni që e mund, ujme tjeturi dhe sa ja bëjo. Ok, grunë, si e kam pasa, gim, 182 gjatë. Jo, Goni e kam shkurt, se Arjan e kam gjatë. Ok, në regu. Arjan, jemi gati për njëshin? Jemi, jemi. Qive quna? E, po e marove parë se të marove bisede. Ajde më jemi të skarur bravo. Po e marove... Bravo të qovë, merë bilardon me vete, nuk e ti duhet porosishe në i karotreca në i... O! Me gjo. Ma dha që ati. Tani unë kam këto me viza, thamë. Ti ke po të pyetën e radhës, mos harro. Pyetën e radhës, më parë. Ti je kërcënueshëm, shumë i rrezikshëm. Nuk të fal fare. Shumë i rrezikshëm, shumë i rrezikshëm. S'kemi kohë për të humbur. Okej. 30 ca vjet në pa lut bilardë, kështu që merrni dorë. Okej. Ja këtu këtu bëja të stilin që bëni. Po tani se je shumë i lezetshëm kështu, duke bëu muhabet, duke tak, unë vazhdoj kam vënë vetëm unë bilardën në bas. Ti vazhdo s'ke thonë gjë ti se çfarë jep ti, apo s'ka problem. Ti po shes si shkoloja herë pastaj. Unë jam të fituar, po kush është të fituar më merr? Mos më vjen, ti si më duki ju. Unë të fituar në rrugë, apo shisë kam ta bash. Shkri kam ta bash bilardën. Tash. Ana mardi vaj mar sigurt kishin. Kishte tentativë. Ja kishin. Tentativë. Ta kishin bilardën. Mirë për Po jo e suksesme për të bërë Tano Banushi. Po nuk ishte... Tano Banushi... Apo jo, po? E gjitha? Tano e kishte ma shu, e kishte ma si... Me të përdojre, ma se fut me në të kuhe ti me njëta. Kurse diti më shok, ta ku jetha si... Kurse diti dhe ku ta që ju... Si me të gjithu. Se më ngonë dhe robin fotografi, Tano ishte... Gjithë, opa... Ka ju pse të ratë, po që e kishë vërtetit... Jam rëndu, unë jam rëndu. E diku që bukra që njerëzit kujtojnë se unë di me lujt bilardë. Po ju një dy që pari bërë në mirë ti, po aq e kishë... Po aq pra është se... Aq pra është... Tani duhet të regosh dopsi kundër kundërshtarit fort që aji ta marri me letësi lojën që pas taj ta fitosh ti. Tani duhet të bëra qokën, ti vazhdo si gjyta guri tjetër, gabimisht. Tani... Në the që ke lujt teatrë në Amerika? Apo fute bjerë duke rejtë se s'ka problem kush i provo këto. Kush merë veshtë. Jo kush merë veshtë, për të marrë veshtë. Njerëzit ka fillu me uftillu, marrë veshtë, për puna është... Dicjo, disa rejna kena të gjithë gjithë jetën, që nga rejnat historike, kush jemi ne, kush është kombione, si kemi luftu, e që nga... Sa që mu se më bërë për shtyve fare, them rejna, se si rejna, si të vërteta... Do më thonë, që anë ndjekin e të ashtë, mos marrë nësë gjë nga këto që thutin si të vërteta? Bu nasë i mjërë, i la menja me marrë gjënë të vërteta? Ku ka gjënë të vërteta? Ja pra që funksionon sinceriteti i mashtrusit. Sinceriteti, sinceriteti është që në banë në gjallë. E, tani po të pysë... 4. Po përpichem që... Po përpichem... 4 në kapa, pa? Nuk e dimi fjallë, po. Po e kisha vendosë që ta fusë aty. E fute, pra e fute.
Aty e kishe vendosur. Aty e kishe caktu. E kishe caktu, mbo. Këtë e bëra me kastile. Gjon, nëse shifni her pas here hije te fytyra. Si kush ishte ti? Berti, kush ishte ti? Si ishte emri i ulla? Çfarë emri kishte? Sepse kam nuk e kyse. A Gimi ishte? Gim Sule. Gimi shkurt apo gjat? Gimi shkurt. Apo e ke mi shkurt. I tani vaje. I leta edhe. Po i morën bilat. Aja, si ma pe ma i lidhe këmbët me gjeshtër mi lidhe. Tani, ma bëta pyetjen atë që kishte. Ça pyetje më të kam pyetur për teatrin? Ti s'mi përgjigj për teatrin, e kupton? Për teatrin ça, për teatrin ça. A kishte perde teatri apo jo? Po ça them mund të tani. Në Amerikë hera e parë që shkova, shkova si punëtor dërçimi. Se thash zeni vend aty. Fillove tani ti hapë thesin prapë. Po tani. Ti këtë punë do bësh ti më mua, sa të flasun. Fillova si punëtor ndriçimi. Po si duhet të fillosh? Punëtor ndriçimi, punëtor ndriçimi. Ka qenë shumë mirë për ty, po mos kalon ke dera, prit aty se nuk dim ç'a punë të japim. Nuk të japim ton ndriçimi se është gazi, thashë, ndriçimi, thashë. Tani, a më bëu serioz, bëu serioz se do të thonë është duket sikur jemi në prova, jemi transmetim ndërkohë, po duket sikur po bëjmë. Çikim fillu xhiro. Ora ne po mbarojmë po. Mos e fut. Isha serioz, ë? Mund thashë se po bënim provë vërtet. E hajde fillojmë edhe herë tam, ta ti rrekim edhe. Jo ti për të filluar ke po. Po të rrafa për ti më thë që më le mund të rrafun te. A the ashtu? Ça thash unë valla? Ti të fillosh të krijon dhe fabulën çka kam thonë unë thash ashtu që. Po ti the, më le mund se të fitoj se kshu është loja e the, mos e merr më seriozisht, bë sikur gabon. Këtë do thash jashtë. Apo thëgje para se të fillon. Para kamera. Apo kemi fillu tani, nuk thonë këto gjëra. Në fillim jemi akoma. Në fillim jemi. Nuk ja gjit dot asnjëherë këndin këtu vllai. Është ngjyra që të Po shif. Është ngjyra që të krijon refleks tek syt. Do më thënë, pak a shumë ti ke probleme me të rënda me sytë, po më thëmë që ka fa një gjyra. Më kam për dhe, guri nuk që nga që rëmë lakë dhe vla. E bërë. Këtë që bërë, më bërë? Së kam bërë atë gjyra. Na e bërë një duartë rokitit e gjyra. Nuk e kemi këshu neve puton duartë rokitit. Ba. Se zakon tani jam bërë gjitha këshu me efekt. Kujtes të zezë, no? E di. Kuta të mbaroj lojë. E di. Se po fute zeza para kohë, tha. Edhe shkojnë nga qefe e tje për të fute teatri. Po? E tha e zorë, po ti qaj, e marë shumë e ndërqime shumë, s'pi qa me angisht. Ta që no, aktor. Po tha bëjnë një gjitha. Një të fillu ti të kap dritat, ba. Një qahovit, dhije një qahovit, unë të gjithë me lota me qura. Se e njofin qahovin, ata? A njofin si emra ta, për kështë njëmë që personalisht e ka që dojnë arkivër. Jo, thash, jo, e di qa po pizja unë. Si se, dytë, unë kam shku me qahovin, ati po. Direkt, unë, ba, do qahovit. Edhe në vend që thosha në Shqipë, unë fjallë, se kush kuptohet Shqipë ati, shajsha këtu, unë të bëjt këtë, unë bëjt që në vitë i natë të amon. Karikohesh, unë karikove di, unë karikove. Ja, më si do të, a i pak shu të... Mësë më thuj që i bje vetës me shpullë, kështu, bame. Por e ti që ke aktor më të amon, futin që faqë i direkta, shtu filloj karikove. Se aktorit jenë, ndërko. Qiko, bilatën me luj për qef, po kështu jam aktor. Hop! Qiko, unë kuptoj që ti ke ego jerë. Pavarësisht se bosi kurse kemi një loja, lojën do me e fituje. E kam unë të i kam fiksim. Kjo është... Si një do me fitu lojën. Po ti realisht do thush, dëgjore, se unë nuk bërë asha ka se kam e dokument, kam thënë video që kemi vu bas bilardon, në gjyq, në gjyq, jako e ke dhe dokumentin, fitova lojën, du bilardon. Jo da jam su në vegës unë, vetëm me basë. Ore, fakikisht, se kjo bilardo u bëdhe e vjetër, se u bëdhe javë, mirë ti ndrojmë qdo javë. Priti sekundë, se kam një ide, po nuk ishte ajo që duhet, në fakt. A, që ma prishi. Ose s'ma prishi, ma prishi. Mos ma më lo, tani, më lea. Nese, tani, përvec se ke punu, the, me lamba, me gjyra, sa ko du ndeshje të prekje skenën? Po pra aty, në vend që të fusën ke lambat, në fundën ke skenën, më direkte. Po pra po, si aktor. Kur them prekje skenën, kur bërë rolën e parë, u bërë muzikalim, etapat këshu. Rolën e parë në teatrë për 6 muaj, për mas 6 muaj që isha. Qa roli ishte? Dr. Bailey's ke All My Sons, gjithë bitë e mi të Arthur Miller. Dhe justifikoj që një doktor mund t'ishte dhe i uaj, me aksent, në shoqërinë amerikanë, këshu që t'i fillon. Si doli shfaqja? Ti unë mirë pritë, sigurisht gjithë mënë. Unë shifësha ta... Kishte dorë zakonshme sala, u këthy tre herë, duke duar trokite, gjithë ato dollë një ashtike në përshpia, u kujtun, u këthyn prap duke duar trokite, se thamë, mos e mbyllëm duar trokite më për para se që duhet. A, ishin shqiptar? Ishin atë sa shqiptar, që më ndishin se u që ditë në dollën nga zepa. Sa shqiptar ishin? Dy.
Jo, ishte komunitet jo, ishte, i madh. Ishte, jo, ishte më shumë një. Ishte unë, vetëm. Ishte komuniteti u Usërit, shumë shqiptarë atje. Në Usër, Massachusetts. E ka një shikte. Këtë kujt i gjujnë. E për verda, pra. Pse s'mund t'i gjujse? U gjujnë më kujt du shumë. S'ka problem. Edhe... Unë thash më s'ke më mirë një shi, për gjujnë kujt du shumë. E ku ta qoj një shi? Qoj kujt du shumë. Vetëm teatrë mos e qo se... Sonde është mbyllë, një fjallë, është zhvonë. Edhe mu shikoj e to aktorët amerikanë, duke shi si kotë më atoj, si kur lunë kotë. Njerëzit... Njerëzit do me... Kur se mund dike, kur shti një ditën sot që po servitin në për Bilardo dhe Tiranës, se do vijen këtu që të tregoj performansë. Ajde, ajde. Ja, pra, kjo është ego, prandaj arti është edhe i vështirë, edhe i bukur, se... Prandaj ne amerikanët e ecim përpara NATO. Kemi ego. Un po luaj bilardo me një amerikan. Harrove ti? Si e thet i amerikanët? Amerikanët. Ne amerikan, pëlqeu. Si ta bëj shumë me spon, tak tak. Ti nga Vlora, ti tani je nga Vlora apo këtu në Tiranë? Nga Vlora. Si bie? Si amerikan si bie më kollaj me fol. Lapça. Ora sa duash bëjmë me flasim si ta kesho, se kemi problem fare. Wo! Nguli. Ashtu duket, por nuk është e vërtetë. Mos të duket. Mos të duket e vërtet ajo që shef. Se tani do marr me 8-ën, do marr 10-ën. E mor edhe ti seriozisht, duket. Jo, më në fund. Pa. Ja, ma le fshehur atë. Po jo, më ashtu duket, nuk është fshehur. Dhe... Shiko, më falë, ke kjo loja, 8-a, më falë, që ta them që parë pra kërë, 8-a futet e fundit, po futet tek vrima e kundërt e bilës që ke marrë. Si duesh të cakon? Do të caktoj më apo shkuro. Apo e kemi jo po se ti ose ke mund... aty ku fut bilin e fundit e di un duhet ta futesh edhe atë. Unë di që është ke kundërta. Okay, megjithëse bëjmë si duhet. Paktën ball. Në rregull. Nisoj është për gjithë. Nisoj është. Përball bilës fundit që mos kemi kam mos merr bilardon, prandaj po ta bëjmë ngrej këtë vështirësi. Më s'më ke lënë gjujtje fare, nuk e di se ç'do. Ore që s'kam lënë gjujtje, ky s'është. Thjesht do gjujsh. Puna është që të zgjurin çesh. Edhe? Po, vajti ardhe, po. Edhe vajta unë pasaj. Thash unë lërë të atër, thash unë të shujtë merë me filmë se s'kam ka. Shujtë që e gërcita Los Angeles. Dhe me të ishme në ty. A ty të kohë Al Pacino. A ty filloj mos të epa. Ja. Ja, pra, ja. Dhe shu për Bilardo imja. A ty të kohë Al Pacino, të ti, ja? Kjo është imja. Kjo Bilardo është imja. E gënda me ndje, na? Gënda me ndje. Shish. Ja më pastrojnë që gjithë. Si ka mos i që ndave ti më nëzjeshtë që i pastrojnë. Opa, i guteta, bravo. E boni, shejtani, e boni. Bravo. Tani, edhe pak në ndanë nga fakti që ti mund marrë të bilardo me vete. Se ke gjodhe, se ke këmë. Se kam gjo. A prise këtë, prisë do më bëjë këto gjëra. Do të më duket se do më rrash mirë mirë. Nuk është e vërtetë. Dhe pastaj do marrësh në pyetje që ti paranoj të gjitha. Unë kam këtu tani. Që ti paranoj të gjitha si në kohët e vjetra. Të rrini mirë mirë. Unë kam këtu tani. Tash është ky momenti që unë jam pak i shkurtër, po gjithsesi do përpiqem ta bëj atë që duhet. Me atë zgjat. Jo, po jo, është s'ke s'duhet zgjatja këtu. Thjesht unë do përpiqem ta çoj diku mes. Ti që ke mirë se valla. Ti që ke hustle. You are a hustler. Okay. You are a hustler. I don't believe this from ke boti më sot. Gjithsesi ti ke më shumë. Ma mamush e menin gjatë sikur s'di me lut. E, tani po merresh me art apo po bën sikur po bën art. Prishë menin, gjoja sikur s'di me lut. Okej, okay. M'fal. Edhe një rregull tjetër, nëse fut vetë tetën e çogun fiton tjetri. Ka mall të mikën bilardo. Kupton? O çana gjeti. Po çta gjeti. Ti e ke, shiko. Fal. Ti e ke këtu, unë kam këtu, që ta dish. Po. Që ta di më. Se s'ndryshohet do të vini këtu ku futet. Kjo është bilardo më agresive, loja më agresive. Ai lem këtu? Ai lem këtu, kemi shumë mirë. Që mos mërzitemi. Ja prishim lezetin. Mërzitemi kohë. Spektatorëve tani të rinë. Jo, për spektatorë të therin, vdesin. Mbyte. Me ty janë, jam i bindur. Për gjithë ata e mbyte. Po ke kisha unë tani vrimë ai. Ti e ke këtu. Se e fut atje, e ke këtu. Unë e kam këtu, se e fut atje. Hajde. Do bëja të stilin unë. Ti bëj çat dush, unë nuk le që të fitosh. Ku i kishe ti? Unë e kam këtu. Gjevri më tate. Unë e kam atje. Ta di kur bëkshu si sfidan tani? Gjevri, po që tani qik presion do bëjmë të reqim. E qa do të reqim vëmëndin e federatës ndërkomtare të Bilardos tani. Po e kemi atë kampionin që ishe në Vegas. E qdo na bësh këshu që të adhurova. Ja, pra, të adhurova. Ja.
Faleminderit. Shiko tani. E disa i prekur që jam. E disi ndjema. Më shumë se sa kaq. Më shumë se sa kaq. Nuk kam çfarë. Do të thosë si qëllon kjo forta buta si. Fort ke cepi? E rëndësishme është. Oh, është që ti. E rëndësishme është që ti. Emocione pas ka kjo lojë, ha? O tani si çaj. Dgjoj mos jep kështu deklaratën se duket siku po shtirësh. Pse është vërtet? Qose s'ke ti emocione, ky nuk s'do ta thon ato ore, ai me njerëz që s'kan emocione në lidhje me lojën, pak mos ky mos fil lojën. Mos bëj këtë skenarin që të më poshtrosh sportin. Në rrezik na kanë hequr fare, nga nuk kemi fare live më. Ne po lu për çemin ton. Çfarë të thie ka? Në fund fare. Pyetja ç'u bën? Ore, puna ky duke mashtruar për teatr, për çfarë pyetje ti? Për film. Ke hart për të pyetur këtu? Bjerë basi, basi vetëm do firmos. Ke gatru, se e di më rrif një herë mirë dhe pastaj. Nga që un kam punuar për shumë kohë. Po. Gazetar dhe kryesisht më ka lidh profili punës që t'jem pyetës. Pra jo bisedor. Je shumë i madhe, shumë i lezeshëm, kënaqje. Po kam qenë më i lezeshëm, po kamra shumë. Është puna jote, po të dy ram. Ti rega. Ça pe. Unë jam fikse, figu nuk të mbaj. Figu nuk ulliri, ulliri të vërtet keq. Edhe ulliri, ja? Vish keq ulliri. Unë kam rast herë nga figu, po më dëgjoj, kam motiv pas kësaj. Ti e duke shkundat atë? Mama ku gërdap thyet ajo degra plagu, ti si bi poshtë. Erdhi momenti belli që nuk e kam tu për momentin. Ja, ta sjell unë. Fundi çe do belli në burr, pa lese, po bëj prap si nga këto bilardistët kështu. Ashtu e bëhet pozicion. Se ishte bukur. Jo, leje. Jo, rri aty të bëjmë një foto. Ti bëhet pozicion. Çfarë foto do duket pak këtu nga ana tjetër? Po nuk jemi live, po çfarë foto do bëjmë? Se na nxjerrja. Ti bëj atë pozë aty unë kështu. Unë do të bëjmë atë. Po do të ja për kapelja, pengon kapelja. Nuk je shumë serioz. Ti ashtu. Hajde. Ta provoj, ha? Ta provoj. Gati? Ky është momenti. Ti thuj 3 2 1 aksion. Kështu thuaj? 3 2 1 aksion. Gjithë kjo është të shpërqendruar. Action, ha? Action. Divrimi. Mos. Tani. Ja pra, iku Bilardo. Lajmëro karotrecin, kamionin, çat dush. Ja pra, pse i kisha marrë shkopin e zi në dorë. Ja pra. Se kujtoni se kisha marrë. Ky është momenti i të vërtetës. Ja, ku erdhe momenti i të vërtetës. Ja pra. Ja fataliteti. Ja pra, që Krisa nuk ka pasur. Edhe nëse ka patur. Ato kanë qenë diku larg. Filmit lulkuqet mbi mure. Bo. Ta ra ta ta ra ta a do të kush muzikë das në Roma. Është fantastik fare. Çuna, hajde merrni bilet. Hajde po kanë ardhur ato janë jashtë. Thjesht po pinë birr, sa të mbaroj emisionin. Po mos na i vet gjithë kështu valla se do marrësh bilardun, po mos e ngarko tani vetë i televizor kështu bardhëzi këtu. Ca badani, po shive mjeko në lojë, është një malli është shumë mirë, shumë mirë. Do marrë të stekat apo mund të avehun aty për moment? Doreza, ke nga të Doreza? Boksi? Apo hekri? Se ti ke dy epoka, ba, kanë qenë hekri atëherë që është lujtë filmi. Po edhe të boksi. Edhe pasaj boksi. Po, kanë qenë hekri ato që i veshë shumë. Po, pra, Doreza hekri, pra. Thoshe njërë. Po, s'po talë e shumë, po të tharë seriozisht. Jo. I ra aji ati me Doreza hekri. Të të merë të shumë. Dë minuta, një minut, bised serioze. Hajde, ku do ikim? Marroj në lorë, marroj. Oke. E, Erion. Në vla. Do kësha bërë edhe i bilardo tjetër me shumë qef me ty, me të ndrejtën, edhe do e bëjmë pa tjetër. Po ja që partia në apreta kemi vunda. Se nuk në ka ardhë shumë e me, punta. Tani me shumë shpejtësi, më thuj me qa po merës. Tani. Mos më thuj që kam bërë kështu se... Po punoj për të hapur një akademi të filmit për fëmijë. Dua që fëmijët e vegjël të mësojnë se si bëhen filmat. Dhe jo vetëm të mësojnë se si bëhen, por edhe të prodhojnë këto filma të vegjël. Dhe unë dua me gjithë shpirt që atë dhuratë që mua më dha kinemaja, dua ta trashëgoj të jap fëmijëve. Tani edhe me këtë s'do më besosh e ti, po është e vërtet. Akademia e filmit për fëmijë, kam vënë emrin Beni Ecën vetë. Ke marrë simbolikën e filmit. Kam marrë simbolikën e filmit dhe kam vënë. Edhe pikërisht me ato fotografi të kisha rritur për fund që më nxorët aty. Ato me ciklin e akademisë. Me kamerën, e bukur. Edhe besoj... Po ti që ke dhe delirant, mos të pa një zbuj, po ti që ke delirant i smur. Në qatë rrë, por në pensione, mos shtu e tjeta vetë me pëshkë. Ore, ke bure sa delirant kanë Shqipëria, po jo? Mirë bëjnë vinë për pushime, si puna ime. Delirantët më të mëdhej janë ata që se pranojnë, si puna pianezve. Ata jo. Unë tapë, që asë unë s'kam pjetë. Pjetar, ja pianet. Unë jam do pjetar. Kjo është foto që ti foto? Do vështë tek akademia. Që do vëjke akademia, okay. Kjo do njësë. Do më dhe një fëmijë se si e para, shikon në syrën e kamerës.
E para, të përgëzoj për nismën, sepse është një gjë shëndetshme, po flas seriozisht, seriozisht. E kam seriozisht. Kur besoj mund të them. Se e prisha fare mua ditën. Si e shoj mua. E kam thyr fare. Po nuk e di jemi apo si jemi online, akoma se mos na kam person. Bëjmë kod në stërvitje ora. Online janë thonë që janë hotline. Ne nuk jemi online. Oh yeah, haro. Jemi live. Haro, ne jemi live. Ku kemi ne me hotline? Live, live. Okej. Tani, se ti nuk leas, unë doja me bëjë dedikim, serios, po të stale, për punën të adhe, Po ti që mbone më dërë tani, arove? Po nisë, po flisim për punën të adhe, zotë, që ose do të shajtë, si thaj, unë ti më shajtë, do të shajtë unë, që ose do të flasim për punën time, me kare që ose flasim, dhe. Po unë isha shumë serios tani, kupton? Nuk kam bë prova, po për përpiqesha të fokusohesha, se mora një indicie nga fotografia, se pëlqeu shumë, se fëmia është gjithmonë natyrë naive, pasi si bëhet njeriu, e kupton? Pra ti s'ke një lidhje me atë. Je një di person, po evolucioni. E shikoj atë, atë po shikoj edhe sy. Uthulla vaj, po. Është çuditshme. Mos i besoni këtij njeriu. Sidomos fëmijët, mos i besoni fëmijët. Jo reale, po. Do të i bëj me ëndra. Mos i besoni, jo për këtë që tha, se akademia ka të vërtetë, unë e di që s'ekziston, po nëse. Me fjalë e rëndësishme është që ai e ka në mendje për ta bërë. Po ti duhet mos i zgjoni ëndrat fëmijëve. Mbajni ke telefoni aty Mirjam. Që duhen ndër të vërteta, bëjmë filma si puna ime, shkojnë as sekondë. Okay. Ja vin, bëjmë 50 vjeç, e vin luajmë bilardo, pastaj s'kan as për kopi as gjë. Futini shumë biznes të rënd. Prandaj nuk merren aktorët në emision se të lënë as mbyllësh emisionin, se ka ti kalu komplet limiti kohor, po ishte kënaqësi që bisedova me Herionin edhe i uroj atij realisht, i uroj për nismën mbi Akademinë e Fëmijëve, sepse angazhimi është edhe i bukur, edhe interesant, edhe dobi dhënës. Pra, që fëmijët angazhohen në nisma për te faktit që vetëm han patatina, bën obez, Masa ka edhe shumë fantazi, por kanë brenda mendjes, un kam dëshirë që ato që kanë ato story të ato gjëra që kanë në mendje fëmijët i shprehin të mësojnë. Edhe në një farë mënyrë, edhe sikur mjafton ti thyesh emocionet, pra ti çlirosh një herë tjetër. Jo, ti çlirosh nga emocionet sa më shumë ata çlirohen edhe kjo është një gjë e shëndetshme. Un kam qenë me fat që i vogël jam marrë filma, por qen shumë them që çdo fëmijë i takon ta provojë veten në storytelling, të thotë disi shumë mirë, është shumë mirë, është shumë mirë, është lart fare. Ah, është mirë. Hero Mustafaraj, e këtu përfundon kjo bilardo, e mbyllim bashkërisht se nuk do bëjmë ato pjesën që ikën i ftuar janë dhe që vetëm do të thonë. Sa më. Kështu që e mbyllim bashkërisht. Faleminderit. Kjo ishte bilardo për këtë shtunë, javës tjetër shikohemi në MCN TV në bilardo me miq të tjerë. Çuna kapen. Mbrëmje dhe fundjavë të këndshme. Ju pafshim.